Kjo është jashtëzakonshme për arkeologjinë, për lashtësinë, për historinë, por arsyeja pse unë e bëj këtë emision është turizmi, për të kuptuar si mund ta përdorim ne këtë gjë, këtë zbulim për turizmin. Për shembull, ne erdhëm bashkë të dy, po si bëhet që një turist të vijë, kush e shpjegon, kush e ndihmon apo si jemi gati për këtë gjë? Atëre, për momentin nuk jemi gati. Okay. Pavarësisht se ka një interesim të madh edhe nga banorët e zonës këtu të Buqezës, të Linit. E cila mund të ndryshoj tërësisht momentin që kjo kthehet në një sit arkeologjik të vizitueshëm. Jam mëse i bindur pasi ka shembuj sa të duash në botë, që duke mos pasur zona asnjë lloj zhvillimi ose brenda atij niveli lokal, në momentin që ka pasur një boom turistik, ka ndryshuar komplet ekonomia, mentaliteti, shumë gjëra të cilat shkojnë në fushë. E meriton kjo zonë. Të zonës. E meriton kjo zonë dhe me thënë të drejtën, ja shikoja atë ditë. Ja shikoja atë ditë sepse fal jush, është e jashtëzakonshme ajo që pritet të ndodhë. Tashmë jemi në mes të rrugës, po është duke u bërë rruga për shkuar drejt ardhjes plot me turist këtu. Si është menduar apo e mendojnë njerëz të tjerë se si mund të bëhet? Jo, edhe kemi menduar dhe disa ide i kemi duke parë mundësinë që ne të qëndrojmë gjatë në studimet këtu. Ideja është për ta muzealizuar të gjithë këtë. Dhe ka forma të ndryshme muzealizimi. Si për shembull, në vende të tjera. E rëndësishme është që ne në radhë të parë të krijojmë një muze, pra të kemi një muze. Qofse do flasim jetë këtu ama, jo, po, se kjo është rëndësishme. Jemi duke folur për projekte afatgjata, pra këtu duhet një muze i cili të reflektojë gjithë potencialitetin e këti vëmbarimi. Në tokë apo në New York? Në tokë. Në tokë. I cili të reflektoj gjithë potencialitetin shkencor, kulturor të këti siti arkeologjik të rëndësishëm, po dhe të siteve të tjera të liqenit të Okrit, të ketë një qëndër kërkimore shkencore ku do më thënë Shqipëria mund të bëhet lider që tëftoj shkencëtar nga gjithë bota, arkeologë, student, të cilë duan të formojnë, që të punojnë dhe të vinë të studiojnë të rriten këtu profesionalisht. Ndërkohë që për të thuash ekspozuar pastaj dhe pjesën në New York, ka forma që nga barkat të cilat janë të tejdukshme për të parë nga si për ata që nuk munden. Asaj, bukur, ka... të vish me barkë këtu për ta parë. Edhe të shikosh nga poshtë se i ketë të tejdukshme. Po mirë, më falë, në qofë se unë jam me një barkë këtu, shikoj çfarë duket këtu? Po t'jesh me një barkë, nuk arim të shikosh. Asaj, arim të shikosh. Se, do më thënë, është kontakti që duhet kesh xhamin në ujë, që ti të arish të shikosh fundin. Dhe këtu liqeni është i mrekullueshëm, se është transparent, uji është i mrekullueshëm dhe ti mund ta bësh atë një formë. Një formë tjetër është që dhe ruan sitin arkeologjik, por dhe ekspozon. Është vendosur telekamera në ujë dhe ato pastaj në ekranet ti shfaq. Ti shikon vetëm ekranet. Në muze, për arsye se jo të gjithë kanë moshën për të zhytur apo ju pëlqen të zhytet. Po ndërkohë mund të krijoj edhe mundësia që të zhytesh. Ndërkohë që ti pastaj mund të kesh edhe një themi një aktivitet të veçantë i cili merr turistët kundrejt pagesës dhe i shëtit në ujë ata që janë të aftësuar. Ju keni folur për këtë ide sepse këto do ndryshonin gjithçka. Ne kemi folur, mbi të gjitha kemi folur edhe me Ministrinë e Kulturës, kemi folur një herë në radhë parë brenda ne arkeologëve në Institutin e Arkeologjisë, po kemi folur edhe me pushtetin lokal ku nga kryetari bashkisë, nga të ngarkuarit për kulturën, për turizmin, nga kolegja ime që është në Muzeun Arkeologjik të Pogradecit, janë të gjithë interesuar që kjo gjë të ecë përpara. Më tha që në Muzeun Arkeologjik të Pogradecit është një pjesë e atyre çfarë zbulua këtu, po ku janë ato që zbuluan këtu? Atyre, të gjitha objektet që janë gjetur në shtresë kulturore janë të shpostuara në Muzeun Arkeologjik të Durrësit, të cilat aty janë duke u dokumentuar edhe duke u klasifikuar. Nuk janë vënë ende në... Jo, është shumë erët për të arritur në atë fazë. Pse, sa kohë duhet? Po se fillojnë me seleksionimin e tyre, me botimin, me pjesën konservuse, pra do të thënë janë shumë procese për të arritur deri atje. Dërkohë Pogradec? Dhe pastaj i ekspozon. Në Pogradec ka ndodhur kjo gjë, që ne kur marim kampionet e palafiteve, të cilat kanë dimensionet të ndryshme, po shkojnë rreth 30, 40, 50 cm, jo më shumë, si gjatësi, marim atë pjesë të kampionit që jemi të interesuar për analizat dendrokronologjike apo me karbonin 14.
Dhe pjesa që ka ngelur, një pjesë të mirë të këtyre, e kemi çuar në Muzeun e Pogradecit, cilët kanë bërë një instalacion shumë të bukur, të paktën me aq mundësi dhe të themi në nivele falas. Por që kolegja ime Froseda më tha që kishte pasur një interesim shumë të madh vjet nga turistët dhe vinin pothuajse të gjithë për të parë se ku janë këto zbulime apo ku mund t'i shohin. Të cilat na vendosin neve në një stad të ri. Stad të ri. Edhe shkencor, nuk është më mitologji, nuk është gallatëri e tij, po është një stad shkencor i arritur nëpërmjet zbulimeve. Pikërisht dhe unë këtë, do më thënë, theksoj stadin shkencor dhe ne flasim për pjesën shkencore. Pastaj ka personat të cilët janë të përgatitur për turizmin apo për format të tjera të publicitetit apo të kthimit në ekonomi për zonën që mund të flasin shumë mirë. Për sa kohë muzeu nuk është bërë ende këtu, po do vi ajo ditë, do vi edhe unë do vi të gjeroj. Mund të shkojmë tek muzeu në Pogradec që ta shikojmë? Të shkojmë tek muzeu. Sepse ende nuk e kemi një varg të tejdukshme që të shikojmë direkt këtu. Por ama i kemi disa xhirime në ujë të cilat që mund t'i përdorim. Mund t'i përdorim edhe ti shohim. Kemi autorsi, mund ta përdorim, domethënë kemi lehen për ta përdorur. Shumë mirë. Ne shkojmë ndërkohë në muze, edhe ky është një vend magjik. Ashtyni.